Shqipërisë të nderuar, ju përshëndes, mirë se vini në A2CNN. Në këtë moment editori informativ i mesditës për të përcjellë tek ju zhvillimet kryesore, për të shkuar më njëherë në një lidhje të drejtpërdrejtë në selin e Partisë Demokratike, atje ku ndodhet kolegu Anesti Baremema. Ka një mbledhje grupi parlamentar të demokratëve sot, ashtu siç ndodh tradicionalisht të mërkurave, Anesti, për të raportuar edhe mbiqëndrimin nesër në seancë. Kjo mbledhje do të fokusohet e gjitha tek vendimi i nesëm që është depozituar tashmë në kuvent për ngritjen e komisionit të ri parlamentar të posaçëm për gjyqësi nisma antikorrupsion. Shumë deputetë të Partisë Demokratike janë të mendimi se nuk do të marrë pjesë në këtë komision pasi nuk mund të bëhen pjesë e një fasade këtë majorancës e cila sipas tyre është më korruptuar dhe nuk mund të jetë ajo që do të luftojë korrupsionin. Pak më parë ne kemi marrë disa prononcime të disa prej deputetëve të Partisë Demokratike të cilët kanë dhënë qendrimin e tyre kundër marrjes pjesë në komision, por nuk e quajnë një bojkot, por e quajnë sikur të mos marrin pjesë, të mos bërje spis me këtë lloj karremi që u ka hedhur majoranca, nëse mund ta quajmë term të tillë karremin, pasi sipas tyre majoranca që është më korruptuara nuk mund të jetë ajo që të lëfoj korrupsionin. Pritet të ketë diskutime të gjata në mbledhjen e grupit parlamentar, pasi ka edhe deputet të cilët kanë një qendrim më të moderuar, duke mos qenë aq shumë përkundër marrjes pjesë në këtë komision, por gjithçka do të vendosë në përfundim të mbledhjes grupit, ku do të ketë edhe një deklarat nga zyrtarët e Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, si do të shpjegoj të gjithë qëndrimin e Partisë Demokratike për votën abstenim që dhanë ditën e hënë për miratimin e projekt rezolutës, por edhe për votën që do të jepet ditën e nesme për miratimin e projekt vendimit për ngritjen e komisionit të posaçëm, i cili do të jetë një komision, superkomision në fakt, pasi do të kontrollojë të gjithë institucionet e pavarura, ku çdo kush do të jap llogari para deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. Do të mundohemi të bëjmë një analizë pas pak edhe me zotin Dashamir Shehi, i cili na bashkohet në studio Anesti, dhe vetëm fundjavën e shkuar mblodhi kuvendin kombëtar të partisë që ai drejton, ku prezantoi dhe programin me 4 pika për zgjedhjet e 2025-s. Në të njëjtën fazë është edhe Partia Demokratike e zotit Basha, i cili këtë të shtunë të 1 qershorit prezanton edhe programin elektoral për vitin e ardhshëm. Partia Demokratike rithemelimi ku është, veç protestave, aksionit opozitar që kemi parë përpara bashkisë apo edhe grumbullimet poshtë balkonit të zotit Berisha të përnatshme tashmë. Ka të tjera momente rithemelimi, në çfarë fazë është aktualisht? Edhe rithemelimi, ashtu si partitë e tjera opozitare, është në fazën e përgatitjes programit për qeverisjen 2025-2029, pasi të gjitha forcat opozitare kërkojnë që të jenë ato forcat do të qeverisin Shqipërinë për 4 vitet e ardhshme, pasi mendojnë se do të jenë ato fituese të zgjedhjeve të vitit 2025. Ditën e sotme ka pas një takim të departamentit të arsimit në Partinë Demokratike dhe Rithemelimi, ku dhe zoti Berisha ka marrë pjesë në një lidhje direkte nga arresti i tij shtëpiak, ku ka treguar dhe pikat kryesore të programit të Partisë Demokratike të Rithemelimit, ku synohet një buxhet më i lartë për arsimin deri në 5%, pas sipas demokratëve, vetëm me një buxhet më të lartë do të ketë edhe një kërkim shkencor më të mirë. Po ashtu është kërkuar dhe do të sankcionohet në programin e ri për arsimin që të ketë një dyfishim të pagave për çdo lloj arsimtari, ku nuk do të ketë më paga siç janë tashmë, por zoti Berisha u zotua se do të ketë paga mbi 1500 euro për mësuesit dhe 2000 euro për pedagogët. Por edhe do të ketë edhe ndryshime të tjera sa i përket kërkimit shkencor, do të ketë një thellim të kërkimit shkencor, digitalizim të gjitha shkollave, do të ketë arsim për të gjithë kudo që janë, për çdo nxënës, që të mos privohet askush pavarësisht largësisë nga qendra e Shqipërisë dhe qendra e qytetit, por do të ketë shkolla në çdo cep të Shqipërisë sipas zotit Berisha. Edhe një pikë tjetër më e rëndësishme në këtë program të arsimit ishte edhe pjesa për luftimin e korrupsionit, ku sipas zotit Berisha korrupsioni tashmë është endemik në arsim dhe duhet të luftohet me çdo kusht, pasi vetëm me luftim korrupsioni dhe me shtim të buxhetit mund të kemi një arsim më dënjitos dhe një brez dhe brezat e ardhshëm, të cilët do të jenë më të shkolluar, duke nisur që nga parashkollorët deri tek pasuniversitarët. Dhe tek arsimi është fokusuar edhe qeveria sot në ministerialin e organizuar në Tiranë. Anesti, faleminderit, nëse do të ketë komunikime me mediat në përfundim të mbledhjes së grupit apo edhe për vendimet, rilidhemi përsëri.